Ashtu siç ishte paralajmëruar, Anja Libra e marinës italiane me 8 emigrantë në bord, 6 nga Egjipti dhe 2 Bangladeshës, zbarkoi rreth orës 8 të mëngjesit të së premtes në portin e Shëngjinit, duke riaktivizuar në këtë mënyrë marrëveshjen mes Italisë dhe Shqipërisë për refugjatët. Pas procedurave brenda njes, në orën 9, refugjantët në shoqërimin e forcave të sigurisë italiane zbritën grupe dhe u vendosën në qendrën pritse brenda portit të Shëngjinit. Aty do të qëndrojnë në karantinë për disa orë, ku po bëhet verifikimi i tyre dhe kontrolli shëndetësor, e më pas me autobus do të dërgojnë në kampet e gjandrit. I gjithë kjo operacion i dytë i këtij lloji u zhvillua në masa të rrepta sigurie, ku krahas autoriteteve italiane pati prezencë edhe të policisë shqiptare. Marrëveshja me Italinë për emigrantët u firmos më 6 nëntor të 2023-shit në Rom, mes kryeministrit Edi Rama dhe kryeministres italiane Giorgia Meloni, dhe ngjalli shumë debate në të dy anët e Adriatikut, por pavarësisht kundërshtimeve u ratifikua me shumicë votash nga parlamentet e të dy vendeve. Grupi i parë i emigrantëve mbërritën më 16 tetor, por qëndruan vetëm 3 ditë në Shqipëri, pasi gjykata e Romës detyroi Italinë të kthejë mbrapsht kontingjentin e azil kërkuesve, pasi nuk vinin nga vende të sigurta. Për të zgjidhur ngërçin, më 21 tetor, kryeministja Giorgia Meloni nxori një dekret ku përditësonte listën e vendeve të sigurta dhe tashmë mbetet për t'u parë funksionimi i kësaj marrëveshjeje.